Shtarakët e kanë kuletën e vogël, po e kanë zemrën shumë të madhe, dhe gjestet të tila janë paka shumë si ato që bëjnë prindrit për ju çdo ditë, që nuk ka rëndësi çfarë cilat janë kushtet ekonomike apo mundësit që kemi, sepse kur bëhet fjalë për fëmijët, çdo gjë bëhet me një vëmendje dhe dashuri të jashtëzakonshme. Dhe atë donim të bënim edhe ne duke përzgjedhur këta fëmijë, e para për t'i gëzuar sa do pak, e dyta për t'ju marrë premtimin, që ata do mësojnë shumë, që do marrin nota shumë të mira, që do marrin 10 apo jo, edhe unë jam e bindur që në qofë se ju do bëni këshu dhe do të bëni të zotë të vetës, nesër do t'jeni ju këtu ku jemi ne, ne do të krenohemi me faktin që në një moment të caktuar kemi ecur bashkë me ju, ju kemi dhëndorën, po dhe ju do bëni këtë gjë për të tjerët. Të mbarë. Një vitë të mbarë.